Aty ku bukës i thojnë bukë e ujt ujë, Naimit miri e miris Naim, që shpesh ja bojnë bam edhe bim. Ecim tutje me kaptinen, telefono garuesin. Atëhere, që nga ky moment nuk ka me alo, vetëm telebingo. Kujdes. Nuk ka me alo, a? Po bije gongu. Ka Odeon. Ka vetëm telebingo, Naim, të lutem. Al... Alo, mirë mrama! Po nuk ka me alo, aj e nderuar, të lutem, vetëm telebingo ka. Mirë mrama, si jeni zoj? Alo, alo, zoj, keni humbur të drejtën për të qenë pjesë e këtij evenimenti të madh i cili ngërthen në vetvete emocione dhe strumbullarin e telebingos që sonte është nën katakuplizmin tuaj. Ho, bre, se dikush është ka fol greqisht, s'e kam marrë vesh. Alo, kush në telefon? Alo, mirë mbrama, i nderuar. Që Naim Abazi, as po Po ki punë... dola ve, si nderuar, dola ve, si As jeni? po ki punë tjera veç mi thirë gratë e huja nëpër telefona? Hej! I nderuar, gruaja juaj ka luajtur me ne, tele telebingo, luani me Çfarë ne. dite, çfarë dite ka lu gruaja jote? Ka E jam luajtur jam të martën, më duket. Më të martën kom lu unë të natën me ta, çfarë do thonë? Jo, jo, keni keqkuptuar, ka luajtur telebingo. Ah, po ai e lu me ashtu është ai bash. A ki Mihrin që aty ngat? Urna? Mihrin a ki pas ma Ka pas aty shku në telefon. të vet, ka shku të vet. E vran si që ka kebre, që merre gruna pet. Ha? Që ja merre grun. Naim Abazi! Urna zoj. Tu naj sen posh, rok! E keni humbur, e keni humbur këtë të drejtë. Luani me ne, ja lashme do fitoni përsëri, ju lutem. Kuku bre sen s'po të marri vesh? Do me thonë, s'kam thonë telebingo? Nuk e thënë telebingo, keni humbur këtë të drejtë. Alo. O Naim, ata a penoj, a penoj le thërëm edhe një herë, tani Pa po. nuk ban e nderuar, nuk ban. Kuku as n'ondër s'kom pa që më thirë Naim Abazi. Ju lutem. Hajt bre kesh një herë. Hey! O të hongsha zemrën. O, faleminderit shumë të hongsha unë ty e luani me ne, mirë pafshim. Atëhere, hey! Ecim tutje me lojën tonë Telebingo, pra vazhdoni të luani me ne. Shkojmë me Fatlumin ose Fatmagylin tjetër, falni Fatlumin tjetër. Alo! Alo, kush hamomin anë këtë vak, bre? O, ti nxif, zot, ti vjen! Janë ndërpresim ti taksarlijet, lutem shumë, tung! Vazhdoj me lojën, këto emocionet të papërsëritshme. Atëhere, atëhere, po tani. Ej. Telebingo! Ah, telebingo! E, ej! Telebingo i nderuar! Telebingo! E çka fitova ona jem, çka fitova? Të sulës dhe tashti! I nderuar, keni fituar të drejtën të luajmë së bashku. Atëhere, pa humbur kohë, keni televizor në shtëpinë tuaj? Jo. Shumë bukur. Atëhere, keni studio muzikore në shtëpinë tuaj? Jo. Shumë bukur. Keni veturë në shtëpinë tuaj? O zot, jo pasha zotin. Keni fituar një PlayStation 2, shtakzani. Takzani, ju dhe familja juaj, e të Kosova, i gjithë farefisi. Shumë urime për ju. I nderuar. Keni thisë elektrike në shtëpinë tuaj? Jo, vallahi. Pasi e thith gruaja juaj pluhurin. Me falni, me falni, jeni martuar? Jo bre, halo. Dej në kësmet, dej në kësmet, lutem. Atëhere, zemërgjesia telebingos ton, atëherë për ju, i nderuar, keni fituar hiq me pak dhe hiq me shumë se një grua me kilometrazh 0-0! Hej! Ta gëzoni, ta të shëgoni, ju dhe familje juaj, e tërë Kosova! E, a për një me 0-0 është, a? Me të vërtet vetëm juria ka testuar pak, po është pringo! Faleminderit shumë, luani me ne, mirë bafshim! Aty ku bukës i thojnë bukë e ujt ujë, Naimit miri e miris Naim, që shpesh ja bojnë bam edhe bim. Ecim tutje me kaptinen, telefono garuesin. Atëhere, që nga ky moment nuk ka me alo, vetëm telebingo. Kujdes. Nuk ka me alo, a? Po bije gongu. Ka Odeon. Ka vetëm telebingo, Naim, të lutem. Al... Mirë mrema, si jeni zoj? Alo? Alo? Zoj, keni humbur të drejtën për të qenë pjesë e këtij evenimenti të madh i cili ngërthen në vetvete emocione dhe strumbullarin e telebingos që sonte është nën katakuplizmin tuaj. Ho, bre, se dikush është ka fol greqisht, s'pe kam marrë vesh. Alo, kush në telefon? Alo, mirë mbrama, i nderuar. Që na i ma bozi, as po Po ki dola vet, i nderuar, dola vet, si As jeni? po ki pun tjera veç mi thirr gratë e huja nëpër telefona? Hej! I nderuar, gruaja juaj ka luajtur me ne, tele tele bingo, luani me Çfarë ne. dite, çfarë dite ka lu gruaja jote? Ka E, jam, luajtur jam të martën, më duket. Më të martën kom lu të natën me ta, çfarë do thonë? Jo, jo, keni keqkuptuar, ka luajtur tele bingo. Ah, po ai e lu me ashtu është ai bash. A ki mihrin që aty ngat? Urno? Mihrin a ki pas ma Ka pas aty shku në telefon. të vet, ka shku të vet. E vran si që ka ke bre? Që Jo. mere gruna pet? Ha? Që ja mere grun? Na i ma bozi. Urna zoj. Tu na i sen posh, rop. E keni humbur, e keni humbur këtë të drejtë. Luani me ne, javën e ardhshme do fitoni përsëri, ju lutem. Kuku bre, sa s'po të marri vesh? Do me thonë, s'kam thonë telebingo. Nuk e thënë telebingo, keni humbur këtë të drejtë. Alo. E, Unë ajmë, ata, a penoj, a penoli thërëm edhe një herë, tani Pa po. nuk ban e nderuar, nuk ban. Kuku as n'ondër s'kom pa që në thirë na i ma bozi. Ju lutem. Hajt bre kesh një herë. Hey! Ta hëngsha zemrën. O, faleminderit shumë të hëngsha unë ty e luani me ne, mirë pafshim. Atëhere, hey! Ecim tutje me lojën tonë Telebingo, pra vazhdoni të luani me ne. Shkojmë me Fatlumin ose Fatmagylin tjetër, falni Fatlumin tjetër. Alo! Alo, kush hamomin anë këtë vak, bre? O, ti nxif, zot, ti vjen! Janë ndërpresim ti taksarlijet, lutem shumë, tung! Vazhdoj me lojën, këto emocionet e papërsëritshme. Atëhere, atëhere, jepo tani. Hej. Telebingo! Ah, Telebingo! E, ej, Telebingo i nderuar! telebingo! E çka fitova ona jem, E çka fitova? draft të sulës dhe tashti! I nderuar, keni fituar të drejtën të luajmë së bashku. Atëhere, pa humbur kohë, keni televizor në shtëpinë tuaj? Jo, Shumë bukur. Atëhere, keni studio muzikore në shtëpinë tuaj? jo. Shumë bukur. Keni veturë në shtëpinë tuaj? O zot, jo pasha zotin! Keni fituar një PlayStation 2, shtakzani! Takzani, ju dhe familja juaj, e të Kosova, i gjithë farefisi. Shumë urime për ju. Faleminderit. I nderuar. Keni thisë elektrike në shtëpinë tuaj? Jo, vallahi. Pasi e thith gruaja juaj pluhurin. Me falni, me falni, jeni martuar? Jo, bre, halo. Dej në kësmet, dej në kësmet, lutem. Atëhere, zemërgjesia të telebingos ton, atëherë për ju, i nderuar, keni fituar hiq me pak dhe hiq me shumë se një grua me kilometrazh 0-0! Hej! Takzani, ta të shëgoni, ju dhe familje juaj, e tërë Kosova! Po, po, e, a për një me 0-0 është, a? Me të vërtet vetëm juria ka testuar pak, po është pringo! Faleminderit shumë, luani me ne, mirë bafshim!